Në fund këto ndër, uh, po ndjes zhërguar... uh, se ndërpreva Gramozo Xhepe vjen apo nuk vjen në Shqipëri? Shume... Nga informacioni që te ka dosja është dërguar sigurisht është Gramozo Xhepe sepse është emri i është emri i Gramo... Se shumë gazetarë nuk e dinë këtë gjë, po ja le ta mësojnë. Uh, Madje ka ndryshuar dhe emrin e babait. Është personazh kontrovers, shumë problematik. Patjetër që um, unë si gazetare dhe duke qenë se jam marr shumë historinë jam prengës e kam trajtuar atë qështje deri në detajet e veta, e njo shumir historinë e familjes ti, se si është shkatruar një familje e jash zakonshme, e pa lidu më aktivitetin e vlezeve të janë prengës, Jani dhe Maria ishin dy njerës të jash zakonshëm, që gjithjetën e tyre e këshin bërë, e këshin ndërtuar në Greqi, u këthyen me shpresën të bërë një jetë dinjitoze në vëndin e vetë në Shqipëri, dhe përfundimisht ajo familje shkatruar, këshu që do preferoja që dritanë regjepi të merten dëshkimin Uhum. për këtë një të rënd, penale dhe tavuan të dënimin. Por nuk është një personash kaj që thjeshtë. Unë mendoj që edhe Italia do të luftoj shumë fort për të amare dritanë e gjepin dhe jam realisht në pamunësi objektive për të patur një përgjigje të prerë. Si kurse edhe Shqipria do të luftoj fort për të amare dritanë e gjepin, por ju e dini se sa për para neshtë është Italia, mundi të revendisë... Prevalon e kubhre, njër, vrvist, dhe krimi me i rëndë... Pra, pa tjetër, qy, prevalon shkecia, krimi me i rëndë, ku është dënuar më herët, pra ka her e shumë specifika... Që duen përdorën nga autoritetet shqiptare. Që duen përdorën nga autoritetet. Absolutisht dhe janë argumenta që Ministria e Jone Drejtsis edhe debati që të bëhet atje, pa tjetër që duhet të futen në dosja tjera me radhë. Por, ku shkon puna të Italia, dhe gjohë, dritanë e gjepi në vëndet e bashkimit e Europian dhe në Itali ka quar tonelata drogë, mm -hmm. dhe në këtë kuptim italianve mund të ju interesoj fort për të marë informacion për e ti base, për t'i dhënë, për t'i ofruar dhe status, gjë që unë mendoj sa i zdo t'a pra në i kur, po gjithëse si mund të ndodhë që ta kërkoj për të goditur grupet e tjera. Kështu që do t'jetë një betej shumë ashpër, unë Për shëmbull, një nga kolegët tanë thoshte urojtë mos vinë Shqipëri, sepse do tjetë një problemi madhë, do të naratise të sërish, a i do i rikëthejë të sërish aktivitetit e tjera me radhë, por do doja të, të vuan të dënimin dhe të shpaguan të pra të, të të... Një farë mënyre, gjitha të është uh, kaktuar timi dhe Edip Sendalova se doja realisht merja frim, është katruar një familje që unë saher kaloi për parë shpisë të tyre, e cilë është mbyllur tashmësa, ta ka nikur me shpresën për të ndërtuar jetën në një vënd tjetër, më dhëm, mm. më dhëm shumë, edhe duhet paguet për atë krim që është kryer, se të së zhvrarë dikush pa fajt, që, që nuk ishte asë një lidhje. Jo se unë justifikoj vrasjen nuk, absolutisht, por në rasin konkret është marë një njëri, të më thënë, tërsisht i pa fajshëm, është marë njëri dhe shkatruar i gjithë familja e ty, absolutisht nuk e justifikoj vrasjen, absolutisht se duke cikur po them që kjo është i pa fajshëm dhe tjërët janë fajtor, jo, po po të regoj se si bërthama një familje shkatruar dhe mua më dhëmë kjo gjë. Dhe në këta aspekt duaj që dritanë në gjepi nëse cilësohet fajtor të avuaj, të atë, atë dramë që i ka shkaktuar familjes prenga, familjes janë prengës dhe normalisht marë në dëshkimin e merituar. Okay. Ja me dyzuar se ku do të shkoj.